রে, আইকে আইকে রাম দই হে বাসারে, të shrojë misar dhe kalof të zot jetë e lëmë tërë. Gjithmonë gëzimë dhe mëmëtëria të përqel në jetë partanim. Ajde shkojmë një gjëmile të bukur, një përshënetje për përqel si të ndëruar nga Qiriani. Ajde gjëmile bukur anë se malit për të dhjo. Hajde, hajde!